Lideri i opozitës Lulzim Basha ka risjellë në qendër të debatit politik largimin e të rinjve nga Shqipëria. Basha ka takuar gra që kanë fëmijët në Amerikë e Gjermani. E gjatë bisedës ka theksuar se shkaku kryesor për largimin e shqiptarëve është mungesa e vendeve të punës. Situatë për të cilën kryetari i Partisë Demokratike ka bërë përgjegjëse qeverinë. Edhe unë jam prind, nuk e kam provuar, se çdo të thotë 60 vjet pa e pa fëmijë, por duke qenë prind e kuptoj se çfarë ndjenja është. Cili është arsyeja kësaj dhimbje? Është largimi i rinjve. Cili është shkaku i largimit të tyre? Mungesa e shpresës, mungesa e perspektivës, mungesa e vendeve të punës. Basha ka premtuar se pas 25 prillit, nëse fiton zgjedhjet, do të ketë prioritet punësimin e të rinjve. Ta fusim Shqipërinë shumë shpejt në një rrugë të shpresës, një rrugë të zhvillimit, një rrugë të punësimit për gjithë, por në radh parë për rinin. Kjo pastaj do të jap fund këtij cikli krize e do të nisë një cikël pozitiviteti për ta, për familjet e tyre, për ju, për prindrit tanë. Prej vitesh një prej akuzave kryesore të opozitës ndaj qeverisë është rritja e numrit të shqiptarëve që kërkojnë azil. Si tregues, sipas Partisë Demokratike, se majoranca socialiste ka braktisur qytetarët.